Il Santo Padre Francesco ha nominato Arcivescovo di Tirana Dures Sua Eccellenza Monsignor George Frendo Opi. Nga sot Arkidioqeza Metropolitane e Tiranë-Durrës ka një peshk të ri, Imzot George Frendon. Njoftimi për emrimin e Imzot George Frendos është bërë në ambientet e kishës së Shëmpalit. Emrimi i tij u prit me duar trokitje dhe entuziazëm. Në fjalën e tij të parë përmes batutave, Monsenjor Frendo premtoi se do të jetë një epror i mirë dhe se do të ndjekë rrugën që ka shtruar para artësi i tij. Unë, i friksuar, i dobet, i padenje, është një detyrë që nuk e kam kërkuar unë, sigurisht, dhe lutem Jezu Krishtit të me bej të forte, të denje, që ta zbatoj këtë detyrë. Se do të jem një prori i ri, i mirë. Bariu dhe gjoft zërin e delene. Marja e detyrës zyrtare nga Frendo do të bëjt përmes një ceremonie të posaçme në datën 30 orë, ndërsa një ditë para saj, Kisha do të shtrojë një drekë për gjithë të varfrit. Dioqeza Metropolitane Tiranë-Durrës nuk kishte drejtues prej 11 muajsh, kohë kur u nda nga jeta i Imzot Rok Mirdita.